kuvendin e Shqipërisë. Edhe alat me qeverinë, me ekspertët e shkëlqyer të shëndetit, por duke qenë edhe në unitet me njëri tjetrin, pa shpenzuar kohën retorika boshe dhe kundërshti pa valencë, por të fokusuar në çështjet e sigurisë dhe shëndetit për gjithë ne. Dhe në momentet e debatet më nxehta, ne nuk duhet të harrojmë se ajo që na bashkon është më shumë se ajo që na ndan, aq më tepër në momentet vështira si ky që po kalojmë. Kjo nuk do të thotë të unifikojmë opinionet apo qëndrimet, por kjo duhet na bëjë të mendojmë me mendje të hapur dhe me zemër të madhe, sidomos për të panjohurën që vjen më pas. Njerëzit me gjithë skepticizmin e tyre në raport me politikën sërish i kanë syt nga ne, pasi shumë nga sjelljet dhe vendimarrjet tona afektojnë jetën e tyre dhe të ardhmen e tyre. Jemi sot më shumë se kur të gjithë në të njëjtën bark, rremat e së cilës i luajmë veç vetë, ndërsa bregu i shpëtimit nuk është edhe fort afër. Ky imi sot nuk është një diskutim moralist, por fjala e dikujt që ashtu si ju mendon se në këtë vend gjërat mund të bëhen më mirë kur jemi bashkë dhe të unifikuar, sidomos në ditë vështira dhe vendimarrje të vështira. Dhe në fund, koleg, dëshiroj të ju falenderoj për urimet e dërguara. Ju falenderoj këdo, të njohur dhe të panjohur, që më ka uruar dhe përgëzuar. Falenderoj në mënyrë të veçantë kryetarin Ruçi dhe koleg të delegacionit parlamentar shqiptar në Asamblen NATO për mbështetjen. Pozicioni zëvëndës presidentes ambasadës Asamblesë NATO është sa i lartë, aq edhe i mbushur me përgjegjësi. Ju them të drejtën, në këtë sallë nuk ka pasur dallime majtas apo djathtas në mesazhet që më kanë ardhur. Le të rrim kështu bashkë për gjëra madhore. Ju falenderoj edhe një herë nga zemra. Faleminderit zonja Kodheli.